Shefja e misionit OSB, Odi Rodrik Glover, publikon sot raportin para prak për zgjedhjet e 30 qershorit, votimet u monitoruar nga 174 vëzhgues. Kreu i KQZ-s Klemen Zguri sqaron mospërputhjet e shifrave në 7 bashki të dhënat u morën me telefon dhe nuk janë zyrtare, duhet hetim administrativ. Opozita akuzon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për manipulime, akuza prokurorisë se nuk ka bërë asgjë për tetuar blerjen e votave. Atentat ndaj 2 vëllezërve në Elbasan, njëri prej tyre humbi jetën ndërsa tjetri plagoset, dyshohet se krimi lidhet me prishjen e pazareve të drogës. Aksidentet përgjagje në rrugët e vendit, makina për plas për vdekje, 2 gra në Kapshtic, plagoset një fëmijë edhe 2 të lënduar në Fushkruj. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. 20 orë pas përfundimit procesit votimit, pritet që vëzhguesit ndërkombëtar të zgjedhjeve vendore në Shqipëri paraqesin gjetjet dhe përfundimet e tyre paraprake në një konferencë për shtyp. Deklarata po mbahet në këto momente nga ambasadorja Rodrik Glover, drejtuese e misionit Odirit për vëzhgimin e zgjedhjeve. Misioni vëzhgimit të zyrës OSB Odir përbëhet nga 174 vëzhgues nga 33 vende dhe ishte i vetmi grup ndërkombëtar vëzhgimi në terren në Shqipëri për zgjedhjet lokale të 30 qershorit. We observe the whole electoral process because what takes place in the run-up to an election is as important as election day itself and what follows. Ne vëzhgojmë të gjithë procesin zgjedhor, sepse ajo që ndodh para ditës së zgjedhjeve është po aq e rëndësishme sa edhe çka ndodh në ditën e zgjedhjeve dhe në ato çka vjen më pas. And we're here without any preconceived ideas or fixed agenda. Dhe ne jemi këtu pa ndonjë ide të paracaktuar dhe pa asnjë agjendë të fshehtë. We're totally impartial and as always we let the facts speak for themselves. Ne jemi plotësisht të paanshëm dhe si gjithmonë lëm faktet të flasin për veten. We do not mind who wins an election and we base our assessment of whether OSCE and other international and national commitments in relation to elections have been implemented. Neve nuk na intereson se kush i fiton zgjedhjet. Ne i vlerësojmë ato në bazë të përputhshmërisë së tyre me angazhimet e OSBE-s dhe angazhimet të tjera kombëtare dhe ndërkombëtare në lidhje me zgjedhjet. The 30th of June local elections were held with regard for the interests of were held with little regard for the interests of the electorate. Zgjedhjet lokale të 30 qershorit u mbajtën pa marrë shumë parasysh interesat e elektoratit. The opposition decided not to participate and the government was determined to hold the elections without the opposition. Opozita vendosi të mos marrë pjesë në zgjedhje, ndërsa qeveria që e vendosur për t'i mbajtur këto zgjedhje pa opozitën. In the climate of a political standoff and polarization, voters did not have a meaningful choice between political options. Në këtë klim të një ngërçi politik dhe polarizimi politik, zgjedhësit nuk patën ndonjë mundësi reale për të zgjedhur mes opsioneve të ndryshme politike. In 31 of 61 municipalities, mayoral candidates ran unopposed. Në 31 bashki nga 61 gjithsej, kandidatët për kryetar bashkie garuan pa kundërshtar. And there were credible allegations of citizens being pressured by both sides. Pati pretendime të besueshme nga qytetarët se ishin nën presion nga të dyja palët. Political confrontation led to legal uncertainty. Përplasjet politike çuan në pasiguri juridike. And many decisions of the election administration were taken with the political objective of ensuring the conduct of elections. Dhe shumë vendimet të administratës zgjedhore u morën duke pasur si objektiv garantimin e mbajtjes së këtyre zgjedhjeve. Positively, voting was conducted in a generally peaceful and orderly manner. Ajo çka ishte pozitive ishte që votimi u zhvillua përgjithsisht në mënyrë
të qetë dhe paqësore. So let's take a look at these elections in more detail. Le të shohim pak më në hollësi këto zgjedhje. They were for voters to elect mayors and local councils and took place in a highly polarized, politically charged environment. Ishin zgjedhje me qëllim që zgjedhësit, që votuesit, të zgjidhnin kryetarët e tyre të bashkive dhe anëtarët e këshillave bashkiak, dhe u zhvilluan në një mjedis të jetë të ngarkuar e të polarizuar politikisht. The opposition withdrew from the parliament in February and did not participate in the elections with the objective of ousting the Prime Minister from office. Opozita u tërhoq nga parlamenti në muajin shkurt dhe nuk mori pjesë në zgjedhje me qëllim rrëzimin e kryeministrit nga detyra. And since then it has organized various protests, some of which have been violent. Qysh atëherë, opozita ka vazhduar të organizojë protesta të ndryshme, disa prej të cilave kanë qenë të dhunshme. The President made a statement and later issued decrees aimed at postponing the elections. Presidenti bëri një deklaratë dhe më pas nxori dekrete me qëllim shtyrjen e këtyre zgjedhjeve. The Prime Minister, however, was determined to carry on with them with the support of Parliament. Megjithatë, kryeministri që i vendosur të vazhdonte me zgjedhjet me mbështetjen e parlamentit. And the Central Election Commission continued with preparations. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdoi me përgatitjet. On the 14th of June, the mayors in 27 municipalities asked the CEAZs to release the headquarters of their election administration offices. Më 14 qershor, kryetarët e bashkive, të 27 bashkive, u kërkuan KZAZ-ve që të lironin ambientet e tyre që i kishin marrë si zyra për administrimin e zgjedhjeve. And since then, some have been destroyed and others locked and out of action. Dhe që nga ai moment, disa prej tyre u shkatruan, të tjerat u mbyllën dhe u bën jo funksionale për KZAZ-t. On the 21st of June, the chairman of the Central Election Commission said that he was accrediting all the international observers, including 140 of us. Më 21 qershor, kryetari i KQZ-s tha se do të akreditonte të gjithë vëzhguesit ndërkombëtar, përfshirë edhe 140 prej vëzhguesve tanë. But overall, the population find the situation confusing, and this has led to concern and disquiet throughout the country. Por e gjitha kjo e ka çuar popullatën në një situatë konfuze dhe ka çuar në shqetësime në gjithë vendin. So let me ask a question. Who are the elections for? Are the elections held for the politicians or for the voters? Dhe më lejoni të bëj një pyetje. Për kë bëhen zgjedhjet? Bëhen për politikanët apo për votuesit? I'm convinced that in an election the most important participant is the voter. Unë jam e bindur se në zgjedhje pjesëmarrësi më i rëndësishëm është votuesi. After all, elections are for them to elect people they choose to represent them. Në fund të fundit, zgjedhjet bëhen që njerëzit të zgjedhin njerëzit që duan t'i përfaqësojnë. Voters have to be able to vote freely for a candidate of their choice without pressure of any kind. Zgjedhësit duhet jenë në gjendje të votojnë lirshëm për kandidatin që ata zgjedhin dhe pas një lloj presioni. They need to be sure that their vote will be kept securely and counted properly. Zgjedhësit duhet gjithashtu të jenë të sigurt se vota e tyre do të ruhet e sigurt dhe do të numërohet si duhet. And candidates must have equal access to the media to explain their policies to the voters. Kandidatët duhet të kenë akses të barabartë në media në mënyrë që të shpjegojnë politikat që ata propozojnë votuesve. The elections must be well organized and operational at all levels and comply with the law at all times. Zgjedhjet duhet të jenë të mirë organizuara dhe të jenë funksionale në të gjitha nivelet dhe në përputhje me të gjitha ligjet në çdo moment. There must also be a functioning court system which can consider the complaints and appeals of candidates and voters. Duhet gjithashtu të ketë edhe një gjykatë funksionale, një sistem funksional gjykatash që të shqyrtojë ankesat dhe apelimet e kandidatëve dhe të zgjedhësve.
So how has the electoral process worked out in practice? Po si funksionoi në praktik procesi zgjedhor? While a number of political parties, coalitions and groups of voters fielded candidates, the withdrawal of the major opposition parties from the election limited the choice of candidates for voters to choose from considerably. Duke qenë se një sër partish politike, koalicionesh dhe grupesh votuesish arritën të dilin me kandidat, nga ana tjetër tërheqja e partive kryesore opozitare nga zgjedhjet e kufizoi ndjeshëm mundësinë e kandidatëve, mundësinë që votuesit të mund të zgjidhnin kandidatët e tyre. The Central Election Commission, although increasing the number of contestants, at times creatively interpreted the law and were not always transparent in publishing their decisions. KQZ-ja ndonse e rriti numrin e garuesve, herë e interpretoi në mënyrë kreative ligjin dhe nuk ishte gjithmonë transparente në publikimin e vendimeve të saj. In total, 97 candidates for mayor and 544 candidate lists for local councils were registered in 61 municipalities. Në total, për të gjitha 61 bashkit u regjistruan 97 kandidatë për kryetar bashkie dhe 544 lista kandidatësh për këshillat bashkiak. However, in 31 municipalities, with one name on the ballot paper, the mayoral candidates were unopposed. Megjithatë, në 31 bashkit ku në fletën e votimit ishte vetëm një emër kandidati, kandidatët për kryetar bashkie nuk patën kundërshtar. The Electoral Code provides for the balanced representation of parliamentary political parties at all levels of the election administration. Kodi zgjedhor parashikon përfaqësim të balancuar të partive politike parlamentare në të gjitha nivelet e administratës zgjedhore. However, the initial refusal of the opposition parties to nominate members to the CEC and to CEAZs. Megjithatë, refuzimi fillimisht nga partitë opozitare për të emëruar antar në KQZ dhe në KZAZ, plus the interpretation of the law by the CEC, left the political representation of all election management bodies unbalanced. E kombinuar kjo pra me interpretimin më vonë të ligjit nga KQZ-ja, e la përfaqësimin politik të gjitha organeve të administrimit zgjedhor të pabalancuar. The purpose of the law to create balance in commissions was therefore not fulfilled. Në këtë mënyrë, qëllimi i ligjit për të krijuar një lloj balance në komisione nuk u përmbush. In relation to election day, the preparations in the municipalities governed by the SP continued. Sa I përket ditës së zgjedhjeve, përgatitjet në bashkitë e drejtuara nga PS-ja vazhduan. However, opposition mayors sent letters to the CEAZs ordering them to discontinue their preparations and vacate the municipal premises. Megjithatë, kryetarët e bashkive të opozitës I dërguan letra KZAZ-ve duke I urdhëruar ato të ndërprisnin përgatitjet për zgjedhjet dhe të lironin ambientet e bashkisë. In Kames, Kavaja, Klos, Kukes, Mat, Shkoda, Tropoja and Vora, there were attempts to remove the administration from their offices. Në vende si Kamza, Kavaja, Klosi, Kuksi, Mati, Shkodra, Tropoja dhe Vora, pati tentativa për ta hequr administratën zgjedhore nga zyrat e saj. And this led to violent clashes, arson and destruction of premises and material. Dhe kjo çoi pastaj në përplasje të dhunshme, zjarrvënie dhe shkatërim të ambienteve dhe materialeve zgjedhore. And as a result, the CEC had to change the location of over 200 VCCs and a few BCCs and CEAZs. Si rrjedhoi, KQZ-s ju desh të ndryshonte vendin e më shumë se 200 qendrave votimi, disa vendeve të numërimit të votave dhe disa KZAZ-ove. There are a large number of media outlets, but there is an affiliation of these outlets with the main political parties
as a result of the business interest of the owners. Ka një numër të madh organesh mediatike, të cilat janë të pozicionuara me parti të caktuara politike si rrjedhoj e interesave të biznesit të pronarëve të tyre. And this causes direct interference with the autonomy of the editors and limits the pluralism of viewpoints. Kjo shkakton ndërhyrje të drejtë për drejtë në autonominë e redaktorëve dhe e kufizon pluralizmin e pikpamjeve. But now let's look and see how all this adds up from the point of view of the voter. Por le të shohim pak tani se ç'do të thotë gjitha kjo për votuesin. In half the municipalities where the opposition pulled out, there was no choice of a mayoral candidate. Në gjysmën e bashkive ku opozita u tërhoq nga zgjedhjet, votuesit nuk kishin mundësi të zgjidhnin mes kandidatëve të ndryshëm për kryetar bashkie. Local administration in some parts of the country did not work towards securing the right of the voters to elect their representatives. Administrata lokale në disa pjesë të vendit nuk bëri punën e vet për të siguruar të drejtën e votuesve për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre. And in addition, media lacked independence, and rather than providing impartial information about candidates, focused on the political crisis. Përveç kësaj, media nuk pati pavarësi dhe në vend që të ofronte informacione të paanshme për kandidatët, u fokusua te kriza politike. The legal framework for the elections could provide a sound basis for the holding of democratic elections. Kuadri ligjor për zgjedhjet mundet në fakt të ofronte një bazë të shëndosh për mbajtjen e zgjedhjeve demokratike. But its proper implementation requires political will of electoral stakeholders. Por që ai të zbatohet si duhet, kërkon vullnetin politik e aktorëve zgjedhor. The withdrawal from the election by the opposition and their violence in enforcing their non-participation Tërheqja nga zgjedhjet e opozitës dhe dhuna e tyre në detyrimin për të çuar drejt mos pjesëmarrjes, together with the polarized media, contributed to an atmosphere of concern and unpredictability. Kombinuar pra kjo edhe me një media të polarizuar, çoi në një atmosferë shqetësimi dhe paparashikueshmërie. We saw evidence as well that voters were pressurized by all political sides. Edhe ne pam prova se votuesit ishin nën presion nga të gjitha palët politike. And this at times prevented the voter from making an informed and free choice. Kjo në disa raste nuk e ka lejuar votuesin që të votojë i lirë dhe i mirë informuar. This undermined the confidence of the voter and was contrary to the role that they play in the electoral process. Kjo cënoi besimin e votuesve dhe ishte e kundërta e rolit në fakt që duhet të luajë në procesin zgjedhor. When despite the uncertainty, however, elections were held yesterday. Megjithatë, pavarësisht pasigurisë, zgjedhjet u mbajtën dje. Whether the voters turned out or not, all of them should be treated with respect. Nëse morën apo nuk morën pjesë votuesit dje në zgjedhje, ata të gjithë duhet të ishin trajtuar me respekt. Political actors should work on behalf of all citizens and not only those who support them. Aktorët politik duhet të punojnë në emër të të gjithë qytetarëve dhe jo vetëm të atyre që i mbështesin. We will be producing a report in about 2 months' time. Ne do të hartojmë raportin ton për rreth 2 muaj. And it will include recommendations, and the ODIHR will be happy to assist the authorities in implementing them. Ky raport do të përmbajë rekomandime dhe Odiri do të ishte i kënaqur të vazhdonte të mbështeste autoritetet në zbatimin e tyre. We wish Albania all success in resolving political disagreements and ask the political actors to work on behalf of all the citizens of this country. Ne i urojmë Shqipërisë sukses në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve politike dhe u kërkojmë aktorëve politik të punojnë në emër të të gjithë qytetarëve të këtij vendi. Thank you. Faleminderit.
Thank you, Ambassador Glover. Faleminderit ambasadorja Glover. As I mentioned earlier, we will take questions now from the press. I have some... Ishte ambasadorja e OSBE Odir Odri Glover, e cila publikoi raportin para prak për zgjedhjet vendore 2019. Eci mëtej, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Klement Zguri, sqaroi sot mospërputhjet e shifrave në të paktën 7 bashki. Ai tha se të dhënat u morën përmes telefonit dhe nuk janë zyrtare. Vetëm hetimi administrativ në fund procesit do të zbulojë nëse ka patur paregullsi. Pas publikimeve të shumta në media lidhur me mos rekordimin e shifrave të pjesëmarrjes me ato të votave përfundimtare, ku të paktën në 7 raste rezulton se kandidatët kanë marrë më shumë vota se që janë raportuar persona që kanë votuar, ka reaguar kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri. Në një dalje për mediat, ai ka saktësuar se këto shifra nuk janë zyrtare dhe ka shpjeguar ndryshimin me zgjedhjet e kaluara. Të dhënat për pjesëmarrjen në votime që janë transmetuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ditën e diel janë të dhëna jo zyrtare dhe produkti komunikimit me telefon nga administrata zgjedhore, të marra nga komisionerët e qendrave të votimit dhe të KZZ-ve, çka sjell pasiguri për shifrat e raportuara. Zgjedhjet e kaluara, raportimi është bërë nga qendrat e votimit në sistemin elektronik dhe të dhënat nuk janë transmetuar me telefon, siç edhe ndodhi këtë vit. Kjo gjë rrit pasigurinë lidhur me saktësinë e shifrave të transmetuara. Zguri u kujdes të nënvizonte se ku janë problemet e vërteta me shifrat në zgjedhje. Problemet e vërteta me shifrat në zgjedhje lidhen me shifrat e fiksuara në tabelat e rezultateve. Në rast se dhënat në shifrat e tabelave përmbledhëse janë kontradiktore, atëherë kjo mund të jetë tregues pa aftësie në dokumentim, por mund të jetë edhe tregues pa rregullësie. Se çfarë ka ndodhur në rastin konkret. Kjo do të zbulohet vetëm nga një proces i kujdesshëm hetimi administrativ. Ndërkaq procesi i numërimit po vijon me ritme normale. Në më shumë se gjysmën e bashkive është mbyllur procesi i numërimit për kryetar, ndërsa pritet të nisë ai për këshilltar. Procesi i numërimit votave ka përfunduar në më shumë se gjysmën e bashkive të vendit, ndërkohë në njësitë e tjera vendore vijon numërimi dhe pritet që gjithçka të përfundojë pasdite. Ne do të lidhemi tani me gazetaren Jona Mançellari, e cila ndodhet në KQZ dhe do të na raportojë për trejat e fundit. Jona, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë Jona, cilat janë rezultatet e fundit, ku ka përfunduar dhe në sa bashki vijon ende numërimi? Atëherë, janë 31 bashki në të cilat ka përfunduar numërimi. Më poshtë, po ju them të gjitha bashki që quhet e përfunduar numërimi. Kavaj, Rogozhin, Vor, Delvin, Himar, Konispol, Selenic, Poliçan, Skrapar, Urva Igurore, Bulqiz, Belç, Gramsh, Librasht, Prenjas, Divjak, Fier, Lushnje, Mallakastër, Patos, Roskovec, Libohov, Memalia, Kolojn, Pustec, Has, Tropoj, Fusharës, Malësi e Madhe, Puk dhe Vau i Dejes. Janë këto 31 bashki, sipas tabelës që kemi këtu në KQZ, që njoftohet që procesi është i mbyllur. Ka disa bashki të tjera që prej disa orësh janë duke u mbajtur përvarur në qoftë se mund të them për 1 apo për 2 kuti. Përmeti për shembull vazhdon të mos e ketë mbyllur procesin e numërimit për vetëm 1 kuti, Tepelena për 1 kuti, Devolli për 1 kuti, Pogradeci për 1 kuti, Kuksi për 2, Korça për 1, Mirdita për 2, kemi Sarandën për 2. Do të thonë janë shumë pak kuti, por që procesi nuk mund të quhet i përfunduar. Pastaj në qytetet e tjera vazhdon akoma numërimi. Kam dhe një pyetje të fundit që qarkullojnë informacione për mospërputhjen e numrit votuesve me votat në disa kuti. Çfarë ka ndodhur realisht? Atëre, ka pas 2 dalje sot në KQZ dhe nga zëdhënësja e KQZ-s, por dhe nga kryetari. Ajo çka mund të themi dhe siç e theksuan dhe ata është thjesht një jo rakordimi sakt që ndodh në KQZ. E kemi vënë re dhe dje gazetarë që kanë qenë terren mund ta konfirmojnë një gjë të tillë që shumë herë KQZ-ja e kishte të pamundur të merrte informacion se çfarë ndodhte me numërimin, se si ishte numri dhe si ndryshon rezultatet nga momenti në moment. Ka qenë shumë e vështirë realisht dhe disa herë dhe zëdhënësja vetë ka theksuar që janë informacione paraprake dhe shifra paraprake, çka mund të ketë çuar edhe në një problematik të tillë. Siç e tha dhe kryetari, problemi qëndron që të gjitha këto janë bërë në mënyrë operative nëpërmjet telefonave apo emaileve, kështu që probleme të tilla mbase mund të kenë ndodhur dhe siç u theksua pritet vetëm procesi dhe fundi i fare këtyre zgjedhjeve për të marrë rezultatin e saktë.
mund kemi akoma gabime dhe nga këto rezultate që neve marrim, neve prap mund kemi gabime, asnjëherë nuk i dihet. Mirë, të falenderoj për të rejat më të fundit. Por opozita është e bindur se votimet e së dielës u manipuluan, PD prezantoi edhe një herë mospërputhjet e shifrave duke thënë se kutit u mbushën nga socialistët. Edhe KQZ sipas opozitës është pjesë e këtij krimi masiv elektoral. Opozita ka akuzuar Partinë Socialiste për manipulim të procesit të 30 qershorit. Sekretari për çështjet elektorale Ivi Kaso ka deklaruar se kandidatët socialistë kanë mbushur kutitë e votimit. E për të mbështetur këto akuza, Partia Demokratike i është referuar të dhënave të KQZ-s për pjesëmarrje në zgjedhje e për procesin e numërimit të votave. Rekordin e mban ura vajgurore, ku janë shtuar plot 1766 vota. Më pas vjen vau idejes me 1057 vota më shumë në kuti se sa pjesëmarrja e deklaruar. Bashkia Lushnjë me 843 vota, Malësia e Madhe me 665 vota, Bashkia e Bulqizës me 572 vota më shumë, Bashkia e Divjakës me 513 vota më shumë në kuti se sa votues që morën pjesë në zgjedhje sipas informacionit zyrtar. Sqarimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve i bërë publik nëpërmjet kryetarit Klemens Guri, që është përfaqësues i opozitës në këtë institucion, ka përforcuar bindjen e Partisë Demokratike për atë që ajo e cilëson manipulim të procesit të votimit. Ndryshe nga çdo herë tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk i ka nxjerrë të dhënat e pjesëmarrjes në votime nga sistemi online i përpunimit të dhënave, por nga telefonatat e një grupi informal në KQZ, drejtuar nga militant të Partisë Socialiste. Kjo mënyrë e zgjedhur për të mos lënë gjurmët e manipulimit në sistemin e të dhënave, zhbën alibin e trash të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të fshehur krimin e manipulimit të numrit të pjesëmarrësve. Edhe gjatë ditës së hënës, Selina e Partisë Demokratike, kryetari Lulzim Basha mblodhi figurat kryesore të partisë për të analizuar të gjitha faktet që strukturat kanë mbledhur për parregullsi të procesit të 30 qershorit, të dhëna që janë raportuar në mënyrë periodike faktorit ndërkombëtar. Në Selina e Partisë Demokratike ishte edhe ish kreu i saj, Sali Berisha, i cili shmangu komentet për 30 qershorit. Edhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi e quajti pjesëmarrjen në votime një goditje për kryeministin Rama. Shqiptarët sipas saj shpëtuan veten dhe Shqipërinë nga gremina e monizmit. Shqiptarët folën qartë dje me mos pjesëmarrjen e tyre masive dhe fjala e tyre tashmë është përgjegjësi e madhe për ne. Opozita e bashkuar me të gjithë faktorët politik dhe jo politik duhet marrim përsipër zgjidhjen e krizës në të cilën Edi Rama dhe klika e tij kanë futur Shqipërinë. Sot shqiptarët presin nga opozita një Shqipëri që ofron atyre një shtet dhe sistem të barabartë. Ju garanton votën e lirë dhe të drejtën e zgjedhjes. Ne i kemi kuptuar tashmë shumë mirë mesazhin e 85% shqiptarëve refuzues dhe duhet punojmë fort për të. Lufta kundër papunësisë, kundër varfërisë, kundër padrejtisë, kundër krimit, kundër grabitjes që qeveria u bën çdo ditë dhe orë shqiptarëve në pronat e tyre me taksa të larta, me papunësi dhe me një ekonomi që poronohet çdo ditë. Për LSI-n, ky rezultat i djeshëm është piknisja e një përgjegjësie shumë të madhe. Shqiptarët dje shpëtuan veten dhe Shqipërinë nga gremina e monizmit. Prandaj përgjegjësitë tona kalojnë mbi partitë politike. Betejë jonë është për Shqipërinë tonë dhe për shqiptarët dhe fëmijët e shqiptarëve, për të ardhmen e tyre. Këtë mision historik ne duhet ta çojmë deri në fund. Ilir Meta në të parin reagim pas zgjedhjeve të 30 qershorit vendosi të falenderojë të gjithë qytetarët që sipas tij dje ju larguan konfrontimit dhe dhunës, duke respektuar në mënyrë qytetare njëri tjetrin. Duke këmbgulur se dje kishte vetëm votime socialiste të thirrura nga kryeministri, Ilir Meta sulmoi ashpër Ramën. Shqipëria shpëtoi nga kurthi i përplasjes civile, ndaj falenderoi nga zemra të gjithë shqiptarët që nuk ranë viktime retorikës konfrontuese të liderëve të papërgjegjshëm që përmes nxitjes së dhunës duan të fshehin skandalet dhe llogaridhënien e tyre, u shpreh Meta. Përsa i takon te kalimeve të planit në votime socialiste, asnjë surprizë nuk kisha. Tani më duhet të shpik një dekorat e re që besoj me ndihmën e kuvendit socialist do të miratohet atë të herojit të votave socialiste, shkruajti presidenti në Facebook. Kreu i shtetit postimin e tij e shoqëroi me një video nga votimet e së dielës.
5 persona janë arrestuar dhe ndaluar në disa qytete pasi të dielën tentuan të pengonin procesin zgjedhor. Në Shkodër, uniformat blu arrestuar një person i cili pengoi hapjen e qendrave të votimit në Postrib. Në pranga përfundoi Emra Shabaj, 23 vjeç. Ndërkohë për të njëjtën ngjarje në Postrib janë shpallur në kërkim edhe 3 persona të tjerë. Ndërkohë policia dhe prokuroria vijojnë punën për identifikimin e të gjithë personave që janë përfshirë në krime zgjedhore. E para që nxori rezultatin e votimeve të së dielës ishte Bashkia e Pustecit. Socialistët rimarrin këtë njësi vendore, e cila më parë është drejtuar nga Edmond Themelko. Bashkia e Pustecit, ndonë se një nga bashkit më të varfëra në Shqipëri, kishte pjesëmarrje më të madhe të votuesve me 55.44% ose 7.724 votues. Gjithashtu, në Pustec doli dhe rezultati i parë i numërimeve, duke sjellë edhe fituesin e parë. Pas 12 vitesh, Bashkia e Pustecit do të drejtohet nga socialistët. Në përfundim të numërimit të votave, fituesi për kryebashkiak Pali Kolevski, i cili kandidoi në siglën e Aleancës për Shqipërinë Europiane, ka marrë 645 vota më shumë se kandidati tjetër në garë, i cili është dhe kreu aktual i bashkisë Edmond Themelko. Për deputetin e Partisë Socialiste të kësaj zone, Niko Peleshi, këto 12 vite në Pustec, nuk është bërë asnjë investim, megjithëse resurset natyrore të kësaj zone janë premtuese për zhvillimin dhe punësimin e këtyre banorëve. Me sa duket në këto zgjedhje, ka triumfuar vetia qytetare për të votuar, për të respektuar procesin, për të respektuar demokracinë dhe për të thënë jo vetëm Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe njëri tjetrit, por edhe ndërkombëtarëve gjithë Europës, se shqiptarët e duan demokracinë, se ato shenjat të çedimit të klasë politike shqiptare për shkak të kursit radikal të opozitës nga sistemi demokratik drejt një anarkie të pakuptimit. Por ish ministri Peleshi shprehet optimist se pas këtyre zgjedhjeve opozita do të reflektojë dhe do të gjendet një zgjidhje për këtë ngërç politik. U shpresoj që kjo përplasje politike të ketë qenë mbase e nevojshme për të kaluar, për të kapërcyer në një fazë tjetër. Jam i bindur që opozita shqiptare do të gjejë forcat për të ringritur, sepse është në të mirë të vendit që të kemi një opozitë pse jo sa më të shëndetshme. Për fituesin e majtë të bashkisë Pustec, sfida për këtë zonë do të mbetet infrastruktura dhe pastërtia. Sot fitoni populli, sepse këtu në Pustec, në bashkinë Pustec, këto 12 vjet pothuajse nuk është bërë asgjë. Pusteci, një bashki me banor nga pakica maqedonase, është një nga vendet më të prapambetura të Shqipërisë, ku 7 fshatra ende nuk kanë ujë të pishëm. Media të rëndësishme botërore i kanë kushtuar hapësirë votimeve për drejtuesit e njësive vendore. Theksi është vendosur tek fakti që procesi ishte i qetë, por mungoi gara në shumë bashki, ku kishte vetëm një kandidat. Zhvillimet e 30 qershorit në vendin ton kanë qenë edhe në vëmendje të mediave ndërkombëtare, të cilat i konsiderojnë të jashtëzakonshme votimet e një dite më parë. Giganti britanik BBC ka bërë një pasqyrë të detajuar të gjendjes politike, duke theksuar se shqiptarët votuan si asnjëherë tjetër në kushtet kur opozita bojkotoi procesin. Në shkrimin e BBC shkruhet gjithashtu se përpara votimit, mbështetësit e opozitës u përleshën me policinë dhe në disa raste i vunë zjarrin fletëve të votimit dhe kutive. Nuk lihet pa përmendur edhe momenti që i shtoi dramaticitetin situatës përpara votimit, ku gazeta gjermane Bild publikoi disa biseda telefonike të përgjuara. Hapësirë të konsiderueshme i ka kushtuar procesit edhe Daily Mail, që nënvizon se votimi për kryebashkiakët shqiptar është bojkotuar nga partitë e opozitës, por është zhvilluar paqësisht. Përfaqësuesit europian dhe ata të Shteteve të Bashkuara të Amerikës i bën thirrje partive shqiptare të shmangin dhunën gjatë zgjedhjeve për kryetarët e bashkive, thuhet në shkrimin e Daily Mail. The Washington Post, Al Jazeera, ANSA, si dhe të tjera media të huaja, gjithashtu kanë raportuar zhvillimet e së dielës, duke patur në fokus edhe ndikimin e procesit në perspektivën e Shqipërisë për të integruar në Bashkimin Evropian. Ndërkohë vijon numërimi votave edhe për Bashkinë e Tiranës, ne do të lidhemi tani me gazetare Megi Fagu, e cila ndodhet në KZZ 39. Megi, përshëndetje.
Përshëndetje Andi, si që theksuat dhe unë, ndodhemi në KZA-zën numër 39, ku para pak minutash ka mbaruar numërimi dhe kemi një rezultat final. Më lejonit ju komunikoj me shifrat reale, aktualisht bëhet fjalë për 12.661 vota në total, nga të gjitha qendrat e votimit, ndërkohë që kemi 10.663 vota për kandidatin Erion Veliaj dhe 807 për Arben Skënderaj, ndërkohë që 1.191 vota janë shpallur të pavlefshme. Ndërkohë, bashkë me mua është deputetja e njësisë bashkiake numër 9, ku pikërisht është dhe KZA numër 39, kemi zonjën Ogerta Manastiliu në lidhje të drejtë për drejtë. Zonja Manastiliu, mund të jepi një koment se si ka ecur Procesi numërimit të 71 qendrave të votimit në KZA-zën 39 ka qenë totalisht i qetë në zbatim dhe konform të gjitha standardeve të parashikuara nga Kodi Zgjedhor. Kemi përfunduar numërimin e 71 kutive për kryetar të bashkisë, ku ju e thatë rezultati sapo tashti ka përfunduar, certifikohet nga KZA-zëja dhe më pas raportohet dhe kemi sigurisht një po themi e përsit të kryetarit aktual të Bashkisë Tiranës, Erion Veliaj, në raport me votuesit, pra që kanë ardhur në kutitë e votimit. 12.661 është numri votuesve në 109 të cilët kanë votuar dhe janë mbi 10.600 vota për kryetarin aktual për atë bashkisë, zotin Erion Veliaj. Procesi ka qenë deri tani i qetë, ka filluar rreth mesditës së sotme, do të vijoj pas përfundimit, ka filluar direkt numërimi i votave për Këshill. Për ne, si Parti Socialiste, janë të rëndësishme standardet në këtë zgjedhje. Askush nuk mund ta tjetërsoj vullnetin e qytetarëve për të votuar, por sigurisht të rëndësishme janë dhe standardet pra për të ndjekur të gjitha ato edhe për gjatë të procesit të numërimit, ku çdo votë e qytetarëve do të lexohet dhe sigurisht detyrat që na lindin pikërisht nga ky proces zgjedhor më pas të materializohen pikërisht për jo vetëm për Partinë Socialiste si një forcë politike e cila është rikonfirmuar pikërisht nga qytetarët, por gjithashtu edhe për të vijuar, për të punuar për Shqipërinë europiane. Ndërkohë që kur flasim për standarde, nga krau tjetër kemi opozitën e cila shpesh ka dalë në deklarata duke thënë që kemi manipulime votash. Keni një koment për këtë deputet? Opozita do të mbulojë diellin me shosh, flet për pjesëmarrje, ja ku është pjesëmarrja, po certifikohet nga KQZ-ja, vëzhguesit ndërkombëtar ose BE-Odiri është, besoj unë në këto minuta ka dalë një raport për sa i përket raportit parë për EPRAK për sa i përket zgjedhjeve, kanë qenë vetë dëshmitar dhe vëzhgues të gjithë procesit. Opozita ka bërë çmos që me mjetet të dhunës, me dhunën verbale, për të mos lejuar njerëzit për të vajtur drejt procesit zgjedhor. Janë 5 muaj, nuk janë të shkurtër, janë të gjatë, të cilët njerëzit janë përballur me këtë lloj, po themi, agresiviteti, në të gjitha format e agresivitetit, jo vetëm dhunës verbale, por gjuhës urrëties, por dhe bombave molotov kundër institucioneve, por përgjigjja e merituar erdhi nga vetë qytetarët të cilët me votë treguan se nuk i friksohen, se kanë një qëllim tjetër, ashtu që ka çdo familje për vetë vetë, për të ecur përpara, për të shkuar përpara drejt Europës me standardet më të mira. Ndaj këto zgjedhje ishin zgjedhjet ku fituan standardet dhe fituan shqiptarët. Ndërkohë që do të përgatitemi për zgjedhje të tjera me 13 tetor, do të kemi ndonjë të njëjtin ritëm në pjesëmarrje për sa i përket dhe pjesës së standardeve që kemi. Për çfarë zgjedhje i referoheni? Asaj që ka deklaruar më herët presidenti Lajme. Presidenti Meta është në një proces të një komisioni i cili do të ngrihet nga parlamenti pasi është miratuar nga komisioni i ligjeve për dekretin që i bëri zgjedhjeve të datës 30, zgjedhjet u bën, zgjedhjet po certifikohen dhe do të certifikohen, vullneti i popullit është i patjetërsueshëm. Andi, nuk e di nëse ju keni ndonjë koment ose ndonjë interesim. Mirë, ju falenderoj për të lidhje të drejtë së bashku me zonjën Manastiliu. Atentati ndaj 2 vëllezërve në Elbasani mori jetën njërit prej tyre, ndërsa tjetri mbeti i plagosur. Klevis dhe Sander Baho ishin duke u kthyer në shtëpi kur makina e tyre u qellua me breshëri. Policia ka dyshime se krimi ka lidhje me prishjen e pazareve të drogës.
Ky është Klevi Baho, 24 vjeçari e ekzekutuar në atentatin mafios në Elbasan. Ai u qellua për vdekje në fshatin Broshk në aksin Peqin-Elbasan rreth mesnatës. Në makinë me 24 vjeçarin ishte edhe vllai i tij Sander Baho, 30 vjeç, i cili dyshohet se ishte edhe shënjestra e atentatit, e që përfundoi me 3 plumba në shpatull. Të dhënat e siguruara nga policia tregojnë se autorët e kishin zënë prit vëllezërve dhe e qelluan drejt makinës me të cilën ata udhëtonin plot 35 herë. Hapja e zjarrit u bë nga një mjet tjetër në ecje. Klevis dhe Sander Baho ishin duke u kthyer për në shtëpinë e tyre. Duke përfituar nga errësira, vrasësit mundën të largohen dhe i shpëtuan policisë. Sander Baho rezulton të jetë i skeduar nga policia, por edhe viktima nuk kishte një emër i panjohur për drejtësinë. Klevi Baho mosohet se kishte 3 javë që kishte dalë nga burgu. Burimet e policisë bëjnë dje se shkak i vrasjes dyshohet të jenë larja e sapeve të vjetra për prishjen e pazareve të drogës. 2 gra humbën jetën dhe një fëmijë i plagosur rënd në Kapshtic, kur një makinë i goditi teksa po kalonin rrugën, ndërkohë në një tjetër aksident në Fushkruj mbetën plagosur 2 persona. 2 të vdekur e 3 të plagosur, mes tyre edhe një fëmijë, është bilanci tragjik i aksidenteve të ndodhura mbrëmjen e 30 qershorit në Kapshtic dhe Fushkruj. Aksidenti i mirën ndodhi në aksin rrugor Korrik-Kapshtic. 2 gra humbën jetën pasi u përplasën nga një makinë e cila udhëtonte me shpejtësi të madhe. Aksidenti fatal u regjistrua në vendin e quajtur kryqëzimi i Kapshticës. Mjeti që vinte nga dogana përplasi 2 gra të cilat bashkë me një fëmijë po kalonin nga njëri kraj i rrugës në tjetrin. Anjez Zagoni, 32 vjeç dhe Valmira Çuko, 34 vjeç, të dyja banuese në Kapshtic, ndruan jetë menjëherë, ndërsa fëmia u dërguar me urgjencë për trajtim të specializuar në Tiranë. Pak orë më vonë, një tjetër aksident shkaktoi 2 të plagosur. Në fshatin Dervend të Fushkrujës, një motor u përplas me një mjet të tipit Fiat. Përpasoi mbetën të plagosur rënd drejtuesi i motorit dhe i Fiatit. Shkak u bë parakalimi i gabuar i automjetit. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar tu. Mirupafshim.